Mbrëmjen e djeshme Afrim Sadiku dhe Gëzim Prendi dhunuan punojësit të policis, pasi këtë të fundit po i arrestonin, sepse dyshojt se i vun flakën një magazinë me bakti që i përkiste familje zhini me qëllim hakmarjen. Në momentin që po bëjnë dalimin tyre, Sadiku dhe Prendi kanë dhunuar fizikisht punojësit të policis, i kanë kërcenuar me jetësi dhe i kanë tentuar të marrin automjetin. Mësojt se në gjarja kanë dullur në zonën e quajtur fshatiri në bashkin vau idejes në i kanë bërritur shërbimet mbështetëse duke bërë të mundur arrestimin e dy autorëve të dyshuar të moshës 26 vjeç me banim në Bushat, pas zjarrit që përfshiu magazinën në fshatin e Ri. kanë dërhyr zarfiksit të repartit të Vau të Dejës duke shuar flakët, por dëmi i shkaktuar është i madh sipas zonjës së shtëpisë. As kam nga tres më kan, as son as burri as se na një djalë kena. Çai ka thonë mendja ti njeriu nuk e di. E çellimshme është. Nuk ka son, norën dhe dolar jashtë, kam një lopë, që nëshë, dohan në burri pinë, vetë s'pi dohan, dritë aty s'ke në pasë hitë, thoma so majniri se ma ka ba mu, e gjykovë vetëm zotit si janë qilë. Për zotin me gjyë garaj 50 milion pa. Janë ba se vetëm par janë që kanë pasë i zetë kintal. 40 kintal janë kënë grunë. Materialit ju e referuan për kuris pra gjukatës rrethit gjysor shkoder, për veprat penale kundërshtimi punojësit të policisë rendit publik kanosje për shkak të detyres dhe shkatërimi pronës me zjarë të kryerën e bashkëpunim.